Dhe në rastin e kombinatit metalurgjik. Po, pra, nuk është më problem për Elbasanin metalurgjiku? Është problem në industrit që janë instaluar, se metalurgjiku nuk është ai giganti që dikur kishte rrezik të dinjë parë. Dhe janë vendosur industri. Janë 1500 vota. Luçani nuk mund të flasë për 1500 vota të metalurgjisë. Si është banaliteti gazetaresk, domethënë. Jo, për këtë po e bën lavdrim. Nëse ju fiste kundër kurumit, ju e dini që votat ikin paket për kundërshtarin tuaj. Unë flas kundër kurumit. Apo të fabrikës, po të jap pasordin e telefonit tim, ha Facebookun, ha nga jodhi dhe shifa akuzat që kanë bërë për këtë industri. Po them, nëse ju dini kundër metalurgjikët, kundër fabrikës çimentos, apo ndonjësve të tjerë të qytetit, ju automatikisht humbni votat sepse njerëzit nuk dëgjojnë aty. Dhe bën shumë mirë. Nga ana elektorale bën shumë mirë që nuk e thua, as nuk i përmend. Po bën komentet e fjalëve tuaja. Jo, po them që bën shumë mirë. Po jo, po ti thua vetë do bën komentet aty. Po çeroja Erlën. Po ti s'mëjove mua. Flasësh. Ju nuk mund flisni për metalurgjikun sepse janë 1500 vota dhe ju nuk mund të dëmtoni elektoratin tuaj. Jam shumë dakord me magjistar, ku e di ti? Jam shumë dakord me strategjinë tuaj. Po ti s'ke dëgjuar.